Vllaznia dy javëve të fundit e ka pësuar nga paraqitjet jo të mirë në pjesën e dytë të ndeshjeve dhe sipas specialistëve, kjo gjë është e lidhur edhe me zëvendësimet që bëhen dhe që nuk janë lartësinë e duhur. Të njëjtin mendim kanë shprehur edhe të ftuarit në emisionin Sport Arena në televizionin Rezafa mbrëmjes së hënës, teksa janë dalur kryesisht tek rolet që kanë në skuadër futbollistët Latifi dhe Da Silva. Për trajnerin e përgatitjes atletike Arben Parmeza dhe tifozin e madh Vllaznis Bojar Çemili, gjendja fizike e këtyre dy lojtarëve kanë në dorë fatin e Vllaznis. Në qoftë se Vllaznia nuk ka për të ndrur këtë lojtar për arsye fizike. Fatkeqësia janë dhënë në hyrje të keqe ose një dëmtim të tjerë, por në qoftë se nuk i ndron këtë lojtar kryesor, që janë dy lojtarë kryesorë të Vllaznis. Për arsye fizike, atëherë Vllaznia pa dyshim që është ekipi më i mirë në Superligë. Me përdesë aty më i mirë për 15-20 minutat e para, duhet të jesh deri në fund. Çat duhet që ti më kanë për 90 minuta. Po them nga një herë, them si s'ka i pjesë lojet. Qose të dy duhet të dy futbollistë që është në zemra ekipit, qose të dy janë mirë, në gjendje të mirë, sa ata janë me të vërtetë janë futbollistë të mirë. Po sa ata do të çojnë deri në fund ndeshjes, në 90 minutë. Ka më bëu diçka. Pjesë e këtij emisioni ka qenë edhe boksia e një ur shkodran Kristian Demaj, i cili ka folur për suksese deri tanishme në karrierën e tij, problematikat, por edhe synime për të ardhmen, teksa ka bërë të ditur se atë është në boksin profesionist.